Të premten në ora 20, misafir në studion e TV Spektrit deputeti popullor, një kursisht kretari I partiz për veprim demokratik në Bujanos Shejp Kamberi. Tema, zgjedhjet 2016. Cilat janë pretendimet e PVD-së në nivelin lokal dhe atë qëndror? Kush janë partnerat e mundshëm të koalicionit? Si dhe shumë çështje tjera do të diskutohen këtë të premte. Na ndiqni.